Hajde, hajde. A pas ke pushuar që të bjerë? Po, vëllai, që të të rejtë në. Një në parë thash pushoj se. Të ditën në para orë, në para thash hajtë. Po, dhe po. Po jo, jo herët më është një, ka herët më në? Vëllai, një farë si frimi, një farë ftofti. Ma mja apet në mrena, së jashtë. Të në dhe Erdhe dhe besa, edhe po pak po te. Po, vëlla. E një që do zama, po pritesha me dal, thash dhe ka nërë. Ka nërë Qa ishte i bon, se në. Shka, si tha, Kush e në? Besa i Besa. Ja nxërish aja grua, që ka rritë, që ka këqyrë. Besa jo, Po, Një gjë qëto, a? po, shka, si ka thonë, s'du me një për tyje, s'du, juve s'ju kam babë, s'ju kam nanë. E mërlo. Ishin të hik si qofin nërguri prej saj. Koj ki së më ki. Vallaj, ne, po është një gjë që është që erdhë, ke më zeqën, po ti në pa shku menja, në... Po shkaj për vëjga, shkaj shpu me saj, në. Kur gjë, tha, fill, do më na qitë ta fare. Shë ka zonë udhën atë, E kanë një grosh plauke atë. E kanë marrë që me thonë, se kanë lanë sa ka që edhe qëtu me janë bon, nuk banë. Vëlla, kur s'ka ik për sen. Mi që qa ka po për ta e ka bo. Po, Ja, nuk e di, ajo u qërodit këtë kohën e fundit, nuk e di shka ka. koj ki shumë, koj ki, inqe shumë, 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 shumë. Ishin të hjek hiq, as na ban tha punë, fill na tha çka mas. Vallaj, ato që ditë. Së Një ku gjë i kështu smut. besa, ku gjithmonë i ka këshyri, i ka nero. E ka shti dikush e birë, e ka shti dikush. Po i kush pat me shti ai nam. Po kush pat ai, ka jerë kësaj na, që si ka bo Po bena. hajtë i nonë, se mi gja rata i ngrate së në qëtë, ma pse mos me që kry kjo? Të mirat e kanë që pesh. Ja, Sa më s'ka? ka dhim shumë, ka dhim. Shumë për stepri. Valla dhe mi gjë ka një bashkë më dhimët. Sa fali zoti një fëmijë. Ma djava i huja pet rreth e këshërë t'ja fësher. Ko dje puna në pleq një, këshirë më qkel. Dhe bashkë më dhimët dhe mi gjë, dhe ai sa shtu mujtë heq. Po ka shërën e gëjës ja kanë dhënë me nëmë. Ka shërën e Po gëjës. e dje nëmë, e dje. Seni ma i mirë ja ka dhënë në gëj. Asaj. Edhe i ngja u konë gjithë e urtë e ngrata. Kur s'ka ditë më tanë shtyrë sa që atje. Ma ja kanë bo evlat vetën e bije ta. Ore nuk e kam do pi kërkojnë I ato. kërkojna. Edhe na se kena do për shkak këtyne, e kena neru shumë. Po ish dol fare kejt e nëmë, kejt, kejt, kejt. Ja, që nam ka. Vallaj, anë një ditë e posh na bëri folë, aty që ishtë ma kthejt bëll me zë. Thu ti që ku me di çka i kom bo. Thash e besa, o mirë, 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 edhe u kthy, hecin një mrena. Jo, Jo, më më si si pas fol me, si më desht, haj çka po më fol? Si ishte interesu as për ingjën, as për migjën, as për asnjërin. E mërlo, ajo s'pidon ata që e kanë rrit, e po dënë të yje. Ajo ish kur ta bën men që s'ka sa niq, po as që të fol. Më që ditë, vallaj. Më që ditë. Në Nuk u konë qështu. Shkajmë të një, ne, dy dur zjanë, kisha shti për të që jonë qështu. E, po tash, ma shumë ko që ja dojnë të keqen, shka po shen jetim, e jetim. Shqyqyr e kanë morë, këta e kanë bon, e kanë shti në shpit vetë, e kanë bo se vlodin e vetë. Po jetë më Po dhe ai mjeri, ai mjeri që ishte në rinon. S'ko vend kërkon. Bashkë më jetë që di kush ka mujt me shti. Po edhe me shti, më i nona ajo s'është dosht me ngu, kërkan. E, Po vallaj mingja as vëbrejtën se ka shkel. Ko na kesh nuk i ka bo korë bre. Po shka pos me shti. Po na se është vetë kjo qështo se ty hes ma mërmenja që ka pos kush me shti to. dhe bia. Me thonë që bijat po shkojnë aty jo. E ke Jo, po jo, jo. që sa ko mi bijat s'kan shku aty. Jo, bre, shuj. Kush ka pos me shti? Nuk ka për puna bia, va bia, ne i kosh, ne i shoqë, ne i kupedione, se ki bab, se ki nam. Ha, qa pe këqyrë? A se ka bo men që e kanë rritë trupin. A zot e ka rritë, po këta e kanë këqyrë. Vallaj mingja se ka do kore çdo sen. Qa ka hekje inxhe, ku- E ka këshyr si vladën e vet. Më që vjen puna dhe që do, Ja, shumë, Mesë që shumë, shku shumë. korvëlla. Denes ke inxhe, denes. Shumë në ka Po në vend, Ven me këshirë ploke, mm, shtrat vdekës. More bile nëse ja thuj që të fjallë, ani me këqyrë, mëse këqyrë. Po jo, po e ka, e ka Obligim. obligim e ka me këshirë. Ja. Se që ata dy e kanë rrit detaje, që ata dy e kanë ushqy detaje. Kur, ho, kës, pali shako me hekë. Pali shako me hekë. Që kanë rritë. Valla bre shumë më dhëmë të një gjë. Në shpirt më ka dhëmë. Ka folë ka ja që shto nuk e di. Shumë më më rënë. Edhe s'kisha as qysh me përkrah, me bo diçka për A to. për krole, të dhonë kemi t'ja hi flakaresh, që qysh, bëj ke betere. A ty ta kësaj ke komendur. Po, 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 gole jeme. Gole jeme, si është? Më dhem ke aja? Se për to, që ti benifshe, bile. Valla i venon, thava e gjanë e sen. Pa e ty ve, njeri me mirë e gjanë diçka, se njeri me keq më pru e qëtë e ty ve, më kom vra pinal të gjuje, pse, pse i keq. Ty ve në gjanë sen. La majnon mjerja e mjeri që shtin e mjerja e mjeri që bon fjallë. Edhe në kohë të keq, ti bile mos e fol qatë fjallën e keqe. Folën një të mirë, e zbutja zemrën dikujna. Po hiç nuk ja ke marrë sen e nëse t'juve, hiç, pa, pa marrë Kish lujt, kish lujt. Kish lujt. Jena qëru ditë. Mëra pëshem, më për kohë e karë. Nuk pe di njeri as çka po merr, çka po shtin në shtëpi, po nuk e di edhe çka ki në shtëpi mrena. Boll që kanë marrë, pa lekujna, boll që kanë marrë, e kanë afru evlad vetin. Kush të rritë sët, evladin tanë së për rritë. Jo, valla, jo. Jo, valla, valla, mirë e ki. E për rritë fëmin e ujë. Ua, miq. Hajde. Rre, rre, mos e çu, rre. Që si e miq? A je ma mirë? Valla, jo, kur qysh. Bash kur qysh. Bash e qa? Ja, sot të kume që. Jo, qysh jo. Mirë be miq, mirë. Mirë që qështo. Të me gjallë, qështo ka pak. Ani, me që të. Po kesh të nejtë ka shpia që atë. Thash hajbi që që i ki senet e renet. A je ma mirë? Hajde, bash be miq, po. Valla, jo mirë. Ka kitja, ka dulja, ka. Po i vallaj miq, që qështo me punë të shpijësve. Ma pak ma herë ty be kesh në për katon që të pak. Një shok jemi që të një katonar, ka me shku ushtar. E shkon në pak katune. Hajde, hajde. Me po, se i... Masi po shkon, Mirë Po. pas ke bo. të ka bërë falja dhe islami. Që dhe islam. Islami ma gjerve. Po. Tha se kum po tha më të ta miqën tanë, tha shej ka renet. Vallaj, thash, që shto dhe aj, thash, ka shpije. Kallzove, qështu. Jo, vallaj, thash, qështo ka shpije të nejtë, të mirë me punë shpijës. Tha, vallaj, kum një, tha, kum një, tha, si ko, tha, diçka se të mujtë. Tha, po, s'jam shku as me po, as hiq. Nuk e di. Nuk e di a ka një, a s'ka një. Ma orë nuk është ardhë. Po faleminderit për selamin. Edhe në zatet që bën selam edhe ti. Ani, mi gjani, heq më stanin. Po, Po t'ja, po ani se në mitja, po Hiq. bene. hiq o. Unë i bi jam hiq. Po, po del bile jashtë, pa. A të kapit qes jashtë, pa. Jo, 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 s'muj me dalë jashtë. Nështë ta dalë diqysh në kamë me dur, po. S'muj. Edhe, po të kallëzoj, Hajde, be miq. jam lodhë diçka. Le s'mundja. S'mundjen kesh të e përbi diqysh. Hajde, Ali, kot. Ma ka lëshu i lumi Zot edhe s'kem shka bojmë. Kene i galja, në sen t'ju vinë e sen, ha? Sha t'ju vinë o miq, kallëzon. Po, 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 për gojle, gojle, për të gojles. Nuk e di. Sha pasa krisë, miq. Kallëzon, të di të jam si vlodë. Shka të vinë, unë jam këtu për ty. Po, miqës, po, miqës, që ashtu ashtu kur po thu. Ma të marrë keq shumë për pasha Zotin me të thonë. Jo me miq, jo, mos vjen, mos je Po, keq. Se kom qore pa të kallëzu. Veç fol, o miq, veç fol. Po me qatë besën që e moru me rritu me. Po, Kishe për evlad me bo tonin. Ajo, që u pesh diçka s'ko. Nuk ka ngllatiset, s'ka qef me sy me na po. As. S'na bon hizmet, as na përgatit me hongër e me pi, e dëralla jena me to. Dhe Zoti ishalla e drejton. Po shka puna se në miq? Nuk jem tu ditë kurgjo. Veç jom tek, jom tek, s'jam e juvja. Më keni marrë veç me ju bo hizmet, rroktaresh, qëto fjalë i thot. Me kishe me nanën e vet, po i thojmë qashtu tash kishe me. Co pa bo? Co pa bo? Mu mu, me bo mi thonë diçka. Se dërë Allah pisoj. E be mi shumë kallzove. Pa vllai, i njëjta unë do llafe ma herët më ka dhënë unë me motra, po Thash në shte këto grae. Ku me di tash a kanë menu me bash qështu, a? Mirë të kanë kallzu atu. Po, a është tana për mos me besu? Për një me është për mos me besu. Po bashkë që gjendje është puna. Vallai be mirë më që ditë. Jo e keni marrë sa vive, e keni rritë, e keni këshyrë, se vlat juve. Vallai edhe unë na e kena desë si motrën tonë. Po, bro, bro. Shka bo, shka bo një vakia? Nuk e dim. Nuk e dim. Ajo sa kone e vogël aja, s'o hek për juve. A e mësoj naj kusha, e shnini naj kusha. Pem, nuk e di, nuk e di. Allah mos e ma keq. Që ata më kështë e mort. E këshërt, e rret, e prut. Dejkit, mosh tash që. Vallahi, nuk ka të marrë. Jo veç mu, po edhe grus. Nuk ka të na i ba pleqnia edhe cmundja. Sa sjelljet e edhe punët e saj. Keq ish. Ma po e miq, po. Keq ish me marrë me rrit. Edhe me llogarit që e vlat tonin. Kashorën e gojës mëre kemi da për ta. Edhe me na i ba kështu. Edhe një herë po thon veç Zoti ishalla e drejton. Vallai be miq, nuk e di. Ka e të ko babën e nënën veç bukë për mirë se ka kon. Gjitha të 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 mira e keni bo, gjitha të të mira e keni jop, e marrë këtë gjendje, jo pleqni, mos m'ja jop edhe një, një bardak ujë, edhe ja zek be miq. Mjera ja shpi që ko me shti mrena ato. Tek e fundit nesër mas nesër thujnë qika filanit. Ata nuk e din shka është kjo. Po ju kishe e rretë me ju këshyr pak, ku të vene që të mosh, që të një flokë. Me orë bile një, një bardak kuj, një, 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 një të këshyrë me mja bo. Ishalla bëhet për me shku në derë të najkujna. Ishalla veç. Me që të kry që që ka nisë ajo që tash, kush mrena së shtjata. Vallai be miq, dy, dy durë kisha shtif sa qështu. Që? Mu që ditë me njerën, sot, kështu, nesër, kështu, një zotë e di. Po qyre. Po del. Po del ajo fjala. Për herë që e kanë thonë gjak i huj, bre një. Valla po be miq, po po. Po miq, mu më duhet më quë veç po ta qenë më më të po që shia je ma mirë. Hajr bash shumë. Se hanes ku me shku të një sheher, mos po të vi naj sen. Naj dohana naj sen, ta marrë ka të vi. Hajr bash shumë që erdhe. E ma qile gojën pak e kajtëm këtë dert. Se për kur gjë nuk ka migja nevoj. E mos tani miq, unë kismet apet vi. Hiç ti mos u quë, ti rrejton apet vi, mos tani ty. Jo, jo, unë më nuk, Sa të ki nevojë për naj sen mos thërëm. nuk muj me livrit veç, po më vjen shumë keq për shkak. Po shka bo miq. Ani migjësën. Hajr bash e faleminderit shumë që kije. A po të rrihet në diell, a hiq? Shka je tu bo e bi? O e bija jeme, shka je tu bo lum nëmë? Ku? Që të teshat e burrit tënë. Ku, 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 ku. Ma, oj bi, ma, bile mos na i gjuj teshat për gjallë, oj bija jeme, shka po këtë trenu, moj, ku, ku, për mu, ma, moj nënë, se s'ban kurgjo me që... Lej, lej, mos i mbledh, se s'i kom gju për m'i mbledh. I kom gju. Për mos më kthy më në shpi. Po jo, më jo, vallaj. Për sa t'jam unë nuk i lo teshat e djerit tem një gjujtën kështu. Po ajtë se ti kapën e prapë të gjujnë, atë problem se kam, po pse po lodhësh se. Bu, bi, bi, shka të pas kam teka, kuku për ty, shka jetë të bo. Kuku për ty, për... Po lej moj teshat, Po jo, mos mi ktha, mos mi ktha mrena. Lej teshat mo, Po. se që tash ja gjujt ati, tash kom i edhe tuat me t'i gjujt. I gjumë, valla, i gjumë, sa t'jam unë gjallë, jo kismet. Po ti ishte mrena me prapë ku mi gju. Çka po mënosh, bile, çka po lodhësh? Atina, mi thonën, kështu shka o të bo. A po valla kallzoj se ka me mëqu, ka mu qu në kom, ai me mbërthit mu. Kuku për mu, kuku për mu, shka, shka po shoh e shka po ni. Po shka të kanë bo teshat, a shka ta zonë në udhën a. Veç ma, mi vrajtën sytë edhe u qova i gjujt, ata shmi edhe tu as me t'i marrë me t'i gju. Kuku për ty, mi vrajtën sytë, po ata sytë e tu s'ishin konë për kur gjë, oj bi. S'po t'jem marrë për ftyrës. Marrë as edhe një pikë. Qysh të këna rritë e bekume, qysh, qysh ju munu me këto dure, me këtë munim. A, valla shumë je mënu. A, tepër Oh, shumë. nuk ki faj ti, oj bija jeme, nuk ki faj. Mos i, mos i s'kena lonë që atje ku të kanë lonë në ata të Ai parë. taj që të një mrena te isha se tash vi i marrë. Vallaj me bo me të gjithë kallëzoj mirë. Hm. Jo, pasha zotin, unë për veti sën po heci, e ti mu mi gjujtë. E, në me ta bëjt gali që së një të ecë ja qka? Po, me dhe. Oh, ha. Po, me dhe për ty. Për vjetë e tua. Mos më shten që atë të isha mrena, qka është di më po? Ku, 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 ku trenu krejt, ku trenu krejt. Oh, ha. O, mëre burrjem, që qërë që s'pe din shka të më bo kjo mua. Hajtë, se që tash kam me të kallzu. O, gajret, shtrit lash, shtrit gjeta. Oj bi, Oj, bi, thot, oj, sot. oj bi. Pse bre bi po? Po shu është. Po shtrit lash, shtrit gjeta, që ashtu është, qysh pse po thu? A se që ashtu është? Po bre po qashtu është. Qashtu është sikur po thu. E lonë tonën po. Nuk po të shohmi mirë bre bija jonë. Qu, qu pak, o lë pak si njeri, se me i të veç shtrit. Qu pak, se me në ardhë dikush me gjetë kështu marre. Nuk ka marrë, jo se jam i smut. Nuk A i kam të smut, nejtë sa për di qef. smut nesër, me i të i smut. Bes. Po pse i bi qështu? Shka të kemi bo? Oj, bi, më thot. Nuk të kemi bo keq kur bre bija jeme. Kishe. Të kemi këqyre, të kemi rrite. Po, valla. Keni këshyrë, më keni rrit ballë, ma. A mos pe don do ujë? Jo, jo. S'po du huj as kur s'po du. Po, valla, se të ta qitë kesh, po. Po e di unë që se qëtë për që ata po thonë s'po du. Hajtë. S'di kush për kërkon edhe ti. S'di çfarë suji. Pas ke dorë edhe ti. Oh. A i prunë të isha, po. Ah, moj bi. Gabova që të ishin ashtu në zjarë, mi kollë. Se në mi gju edhe Oh, moj tri bi. mahall ma larë kemi shku me i marrë të. Moj vrue. Shka janë për ato të isha Oh, dorë? thuj. Shka janë e shka s'janë. Kjo i ka marrë i Ka gjuhë pleja të krejt. tesha këtu, ka pse po na rrëzohesh në kun kur ja ke nis. Shka? Krejt teshat o Ole, të në mo, ole. gjujtë për zgjallë. Mre kam këto, Mos i gjuj, mos se hala jena gjallë, oj, oj, oj bezeza. o, ma se s'qona, Ma që në tash mërë me që kishë shi- gjumë zjarë. Ku, ku për mua. Ka në të tesha këtu. O, këtë teshat e tua i ka marrë i ka gjujtën për jashtë. Kush more i ka gjujt kjo? Që, besa, vallahi. Anë edhe tua, tha që tash ka me hi me ty marrë. Ku, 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 që s'kish, kur Uj, fa besë, moj. Fal bre, fal. Pse bre bi qështu? Se qashtu po du. Kom t'i gju ty e kësaj e krejt kom jav gju. Oh, kur i kom pa tu i gjujtën, o zot, ma me ment në kry. U e gjujsh vetën mas mrami. Pa jav gjujt juve, s'kom e gjujt vetën, une. Ja dha pas ke gjujt e pas ke bon për vak. Vetën se ne kur gjosë këtë në Ku, veç i gjujke, një mas një, një mas një. Mas e erë ke marrë me pa dikush, a me thonë, këshyrë, këshyrë teshat, po zgjalli të jav hekën. Leo i gru, mos ku katë. Lije se. S'une kemi bon. Unë edhe që kemi kemi anglatis deri tash. Edhe, edhe që tash hiq mos u merr mo me të. Hajtë si e pas bërë. Po, po që tash koka ma keq. Se sa u konë ma vogël e ma nuk u konë qështu, po që tash koka ma keq sa o të në mramë. Kaj pa, kaj, se të nditën të ka shku tu kaj. Kaj të na, kaj atje, kaj këto. S'të një kurrë atë si. Pet mira, a ka dikush e bi? Po a ban me më qysh t'kom rritën, a ban me më sa gëzimin e kum pos kur t'kum morë ty e ti tash sot më naj bo që tohën, ej, nuk po t'vje gjynah, po t'vje marre. As edhe një pikë gjynah. As marre, as një gjuhe. Ba, ti mo që ko. Me pas konë e, e, e hajrit e ta më nuk na kishe ra hise. Mos të një mo të bo po tjerë. Jam në hall temin shpirti do me m'dalë. Jo, njeri, jo. Jo, jo, se më ka plas barki, jo të më plas zemra pi, pi, po, pi vajit e pi mërzijes. Mërë mua të më plas, për para jush. A më të bojt gajlen tonë, a mi bojt gajlen e kësojnë, qysh, qysh për po na i banë kështu. Veç gajlen tonë, boje, hiq sojna, mos u merr mo me të, hajtë. Hajtë sa së në ty besim të merë me juve. Qona t'ju vlo pak, me vajtu bashk. Hec, del, sytë mos t'i posha, hajtë hu. Del dikun. O, Allah, po. që ka është një pafshë pa kafshë. Oh, oh, ma njeri, për Allah. Për di që si e të mund, po. Po, marua, ve. Oh. Oh, mira unë. Një llaf mirë s'po mujna me fol pi sojna. Një hizmet mirë s'e kim pi sojna. Ej, o njeri, njeri, oj besë, oj besë, gutu moj bire, gutu moj se shkoj baba juj, oj besë. Po e nuk e kogola ja ku ku për mu. Po jam të thirrën. Çka bo bre, çka bo me bërti prap? Qysh ka bo, që, që e babën qysh me të jetë po. Çu o bab, çu. Çu, çu mos baj gare qëta është. Te tash ti. Çu more? Te se plasë e peshe. Prita bi do ujë. Po, po. Oh, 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 o njeri. O, mo, për mos ban qështu më. Çu o bab, çu. O, o paguja, jo, më jo, nuk ka mo. Ha, o paguja. O, jo, i bi, jo. Po flladite moj pak se nashta veç të fekti ka ra. Po, flladite, flladite. Ai plasi zemra dhe këti në fishtë kështë të mjera unë. Ah, më vija, më vi. Që tash të gjuja tesha të se bale u qove peshojnë. O bab, a ta thirri moj nona i kanë? Po thirre ka dush, shka dush, ma qu thirre t'i kanë kanë zoj dikujna. Se që vjen kush. E, më miqë. Shkova dhe te babaj. Janë ala baba. Në patëm ty e në kishë si të të vëllaj. S'na ki dasë, ti besës. S'na ka mungu kurgjo vëllaj. Shë na ka vitë, kejt na ki bo. A që, vjen dita që, shkova dhe te. E kam edhe mixhën e vogël, po. Ndrysh me tyje. Ty të kena pas si vend babës. Edhe s'kam thonë bëdjova. Mixha vend babës. E mixha që është duhet. Po edhe të është për mixhë. Është e bo. Ku më ke desh mas shumë ti? Të kom pas ty e qëto. Çdo hall, çdo dert me ty e kena e kena kojt bashk. Këtë fund bashk kena po. Këtë më duket si atëherë ku pa del, dek baba rahmetlia. S'pat met i madhe i vogël farë me po. Se është edhe për ty erdhe, në më mixhë. Ki dosh vëlloj si djalin tanë. Edhe pse zoti s'fali të një heq. Të ka kollë vëlloj zemra, e di. Po sha e bo. Kemi ti Allahu, sha e bo të është. A e ka pas shkru me qështu. S'kemi sha e bo. Po do ula që të thash. S'besoj mo që i vjen kush. Sha e bo. E mër mixhë, sa shpejt na lave. E moj nonë, sa njeri mirë u konë një Oj, bio koni mirë, po shka me bon. Shkoj me marak që saj qike. E, më inqja pëshe. S'kena me zapu këtë dynjon. Po u qove pesh. E na kurgja me veti nuk po morëm, po. Ja. Mirë që s'un po bën sabër. I plasi, si thojnë edhe edhe të te zemra i plasi. Për kurgja heq. E moj inqja. Më ka dhimë që të kërë e fundit shumë, vëlla. Që s'u knaq, shkoj me mes mërzit saj qike. Valla po moj nonë. Bolli ngrati u deri që të shtrat edhe të te atë fjallte e kopën ngratin. S'ta ban dhimë sa fjale. Po shka me bo, tash qështu i shkon e shkru në jeta tine. Aj bile e ka kry borxhin e vet. Hajtë se dhe te kryne, unë e krejt, me rëmë shkujna qështu. Po ti shkon shku bile de, me qërë që saj qike, po bash, s'ne u qu në kop, të ati që pat me dek edhe kja. Sa me e hongër kryt edhe atina se qështu i shkon e shkru me nafaka jonë, si aj si unë. Aj e kryti borxhin, po unë e kom met kërkon e të po. S'ke met, ja. Hajtë se jena na. O inqe, s'ke met kërkon ashtu u mush men besa pak. E ishallah të zotit këshyrë që ta është. E shet që nuk është kjo dynja që është dushte, e shka dushte me bo. Jo, jo. Jo, pa e së mush vend sa ke edhe ai rahmetlia gjallë si që tash, por që tash s'po jam nxorr heq. As për besën, as për kërkon, veç që ky trupi jem të në dakikin e fundit. Shka me boj kënat shto konë shkrune. E shkrunja dikujna ish tepër. Edhe Zoti nuk e di qysh pi durojke këta gjëna, qysh po jav jepke atë kuvet atë potere. Se bash, bash pi të mira mu çu peshë, nuk ban. Hajde. Rënë, rënë. Rënë. Po, jam po jeta. O, lodhë të nënë edhe jo që. Oj, vëllai, no, mirë, mirë, më lo pak, amo njerëz ka pas shumë. Sa njeri kish një fëmi gjën. Ai njeri mirë a konë, o birë. Vëllai, njeri mirë po, amo së rrethin, së miqasia, së njerëzit e kishin njohë fëmijën, unë veç meta, disa njeri o kanë më nëmë. Dhe ingje, kënena ka pas njerëzit, a ka pas gra. Ka pas boll, o birë, boll. Hajrë bofshin që kene, a pe sa të vinë qështu mirë i kena punë, pak po na hiqet mërzia. A bash kur të nalën krejt vallahi, boll zor e kam. Dhe i vengje, në të burrat të kryetëm, dule bre të dy të murra dhe karrikën, e tash kush vjen, mirë se vjen, vakia dikush s'ka një hala, vakia dikush një në ma vonë, po kush vjen, mirë se vjen, se vëllai e mom, dhe mi gjej vogël, tha merre karrikën, ishti në mrena, tash na... Ishalla ja keni bo hallall, munin që i keni bo. More ingje, ishalla na i ka bo aj, se vëllai e kom desë si babën tem. Se salla ditë që e thonë ca muhabetin, tha e kum bo me këtë djalë. Ke i mërzitshëm, ke i me dhimtën e vete, me mërzien e vete, besa besë u zëra u çu n'peshë, edhe që kjo çikë s'u bajke rahat hiq, jo ashtu, jo kështu, te shkoj krejt. Sha e bo, ingje, sha e bo, dorë zotit, qështu konë e shkrume. Po, na po. pa djava, e folëm, na dhimet, migje, kejt, po, sha e bo. Vallaj... Jo e venin e ti kërë kusë se zem. Vallaj vena mund ka ardhë si qatë atëherë ka pas dhek baba. Po më duke që vdiq baba për zyti herë. Migj, e ke pas. Se për çdo sen e kom pas migjën. Shumë, shumë kom pas nevoj, shumë kom pas nej hall nej dert, veç me migjën e kom kojt. Po e Po ka që pas, shumë e bon. e ka kry borxhin e vet. Po të shkon pak i knaqt. Po ka shku me me gojë tert, pa pas me ja dhon një pikuj, pa pas me ja dhon një kashore bukë. Bara smujën e vet. Shka me boj kuno, që ashtu konë shkrune. Ishalla ja keni bo hallall, kush u munu? Jo, hallall për një Për i mirë. kruft. Po që ke qikë ti shkon pasavit bile pak. O, këto e çoj lumi zot bash që të ditë me ja hongër kryt, që thojnë, s'ju kam kurgjo, s'ju kam kurgjo, dhe qashtu. Te i plasi edhe ai. Bino, a qo bino? Që me bebi, po, thash të kisha nejtë pak me ingjën. Vallaj no, nuk kisha pa më qu, dhe e lojë pak ingjën e të pushëm, se dhe këto ka pos gra shumë. Sa na na lodh, shkojmë pushojmë pak, shpejt Ani, tani vinë ani, në mazor qytën, ke hajt. ata nona. Ata na na vim një Hajr atë. boshi. Po ingje dojnë apet në zorë kena. Ani, ani, se vop ju boft. Oh, me deta me. Me, moj, moj derë, moj derë. Shka me boj kunot? Haj, ditën e mirë, Ditën e mirë, e mos u mërzit. mërzia mos poqe. Se vina, vina. Po ingje, Ditën e ditën e mirë mos u mërzit, se vim Mërzia apet. mos poqe. Ingje, Ditën e mirë, mos u mërzit. mërzia mos poqe. Ditën e mirë. He, he, moj bi. Që, a u rahatove bi? Se të çoj i lumi zot pesh, havo, havo, s'kam bob, s'kam bob, që tash knaqu. Ja, ja, hiq mos u kujto se vonë, o vonë, mos i knaqe krejt edhe kujshia morën vesh, a të kem qik, a s'të kem qik. Ja, ja pasha mu, ja. Ku je tu shku, moj? Mrena i nonë. Ku moj mrena, nonë s'më ki, mo. Ani, hajt mrena i nonë. Hajt, qysh i ke bo izmet të këtiri tash, bile mo as me të meno me hi mrena në qëtë Oj nonë, po ku me shku moj unë? Ku du shko? Ku qysh ja ke nis, shko ka dush se mua jo mja nuk je. Ja, ja, jo, pasha mu. Ma ke plas filthin. Që ti?